Kam në linjë të drejtë për drejtë Kreshnik Spahiun. Kreshnik? Mirëmëngjes, Grita. Si u zgjova? Po besoj që nuk ka pasur gjumë. Pas 33 viteve të kemi sërish vetëm një parti në pushtet. Kjo është shqetësuese për demokracinë. Ndonëse nuk kemi... është disi më ndryshe nga 2019-a, por sërish që të kemi një shoqëri e cila voton vetëm një parti, pa tjetër që meriton një mendim të thellë dhe një analizë gjatë. Kreshnik, me gjithse i lexoj tonet e tua të reflektimit, do të bëjmë prapë cinike dhe do të them një gjë tjetër. Shqyr që marim pjesë në pushtetin e katërt, në media. Se është i vetëmi pushtet i cili së paku nuk votohet në mënyrë partijake apo në kalendat e irracionales, ndërkombëtares, interesave të palëve, po ka një interes atë që ti e ndjek edhe shpesh më thua, shiko sa është klikuar filani, sa është klikuar fisteku, sa arrite in maksimum dje dhe më thej që një personazh i Big Brotherit më shumë se politika. Shqyr që jemi në media dhe media tani, ju a them me qartësi, do të ketë një pesh shumë të madhe në balancat për të ndërtuar disa institucionet kontrolit. Është një momentum i historisë së Shqipërisë në cilën duket sikur media nuk do tjetë më pushteti 4, do tjetë gati-gati pushteti i 3, sepse dim që do diskutojmë bashkë, që drejtësia do tjetë e dyta në fakt në rangun e pushteteve që do të konkuroj me pushtetin politik, apo jo? Dhe ka një çështje ligjore shumë të madhe që sa po u hapë për Shqipërinë. Një i arrestuar fitoj zgjedhjet, fitoj për kryetar bashkie. Për herë të parë, një njeri i cili ndodhet në burg, votohet nga populli, dhe aktualisht Fredi Beleri, i cili është i arrestuar, është në paraburgim, është shpallur kryetar bashkie. Dhe këtu, linda jo që të thatë ju, lumë si ju që jeni pjesë e pushtetit 4, lumë si ne që jemi pjesë e pushtetit 3, pushtetit ligjit dhe të drejtësis. Lumë si ti se ti ke të dyja, Kreshnik. Dhe për them, Grida, që për të shuar kuriozitetin atyre që me zor presin të pyesin ku që fitoj Himarën, Grekën apo Shqiptarët, do të thoja që Himarën se ka fituar askush. Pse? Zjedhjet ndoshta do të përsërita në Himarë nëse drejtësia Shqiptarët do të deklaroj fajtorë dhe do të dënoj Fredi Beleri. Në atëhere do të kemi një proces të ri zgjedhjesh në Himarë. Është perspektiv interesante kjo që the, por ndërsa vija... është ligjore. E kuptoj, po është një mundësi, është një variabël, ndërsa vija për të nisur këtë maratonën në këtë moment dhe bashkëbisedimit tonë, po dëgjoja analizën e Curit me Genton, i cili thoshte nuk e dim si ta lexojmë arrestimin e Fredi Belerit nëse kjo shkoi në avantazh të solidaritetit, të heroizimit të tij apo jo. Unë vetë nuk kam asnjë dyshim që ndër shumë strategji që Rama në një farë mënyre i ka bërë me bisturi edhe për shkak të mos leximit mirë të situatës realiste nga kundërshtari, nga opozita, në këtë rast, duke qënë se Fredi Beleri përfaqësonte një, le themi, personalitet me protagonizëm gati prej ekstremisti, ishte parësyshme që të qojë prapa kangjëllave, sepse ndjekësit e një ekstremisti bëhen edhe më ekstremist në gjuhën e folur të shoqërisë. Gjithsesi, ne unë nuk jam duke i dhënë mend askujt, kjo është fakti. Rama ka ditur rezultatin e Himarë, besoj, prandaj është arritur në atë. Mendoj që pushteti e ka nuhatur që forcën, peshën dhe elektoratin, organizimin e Fredi Belerit dhe është arritur në atë matës. Por nuk e ndaloj dot. Të arrestit për ta ezauruar. Por nëse e ka ditur, nuk e ndaloj dot. Mendoj që u dëmtua në Himarë, sepse mblodhi më shumë militantë pro Belerit, por fitoj në gjithë Shqipërinë, sepse në zonat të tjera të Shqipërisë, opozita e cila kishte kandiduar Belerin, u dëmtua në kauzën e tyre sovraniste, pra deri dje e hiqe si një parti sovrane, kundër ndërkombëtarve me integritet, në momentin që ulën kokën, u solidarizuan me kryeministrin Miçotakis, u bashkuan me Fredi Belerin, atëherë gjitha i sovranizmi kundër Amerikës dhe Britanisë madhe, u shuar dhe rasi një kalar ëre tani, në mes të Himarës. Kreshnik, nëse do të flisnim për një skenar super të menduar, do të ishte Rama ta luante tezën e
Shqipërisë të paprekshme, të kombëtarizmit, të patriotizmit, mos ta burgoste Fredi Bejlerin dhe të qëndronte në pozita të mungesës së aktivizimit më ekstrem të ekstremistëve të tij, ta luante në mbar Shqipërinë duke i fituar ato pikët që the ti, dhe mos bënte këtë gjën tjetër, i cila në një farë mënyrë i vën një pikë pyetje, një pikë çuditse, pse lëvizi me aq shumë një makineri e rëndë për një himar të cilën edhe tani duket që nuk e arriti si rezultat politik. Pra, po flasim këtu për një po sikur, po populli shqiptar e ka një shprehje me sikur të kishte.